Vëzër të ndëruar, në dy gjumat e kalume, në dy khutbet e kalume, kemi folë për vlerën më të madhe të cilën Zoti neve na i ka dhonë, ajo është mendje shëndosh, ajo është menquria. Pastaj kemi folë dhe kemi tregu se kush janë të menqurit si pas kriterëve të Kur'anit. Si kur të folëmi një vjetë për këtë dhunti, për këtë begati, është pak. Është temë e cila mund të flitet në shumë dimenzione. Dhe jo rastësisht ky Kur'an ka zbrit pasi që njeriu t'i është dhënë mendja, se sikur Allahu na kishte krijuar në këtë formë si njerëz pa mend, Allahu nuk na kishte zbrit Kur'anin. Prandaj ky Kur'an i dedikohet mendjes. Dhe ajo për cilën më shumë ti kena nevojë ta njohim jetën tonë, është mendja jonë. Është pasuria më e madhe të cilën Zoti neve ne i ka dhënë. Në këtë hutbe du të flas në një dimenzion tjetër për të njëjtën temë. Ajo është se cilat janë shprehit, cilat janë tabiatet, cilat janë zakonet e njeriu të mençur. Çdo njeri i ka zakonet e veta. Çdo njeri i ka tabiatet e veta, çdo njeri i ka shprehit e veta, të cilat shprehit, të cilat tabiate njeriu i ka kriju nga mendja e tij. Nuk kanë ardhur prej dikujt tjetër. Nuk i ka marrë prej dikujt tjetër, i ka marrë nga mendja e tij. I ka marrë nga shpirti i tij, i ka marrë nga bindja e tij. Domethënë mendja është ajo e cila i prodhon tabiatet tona. Mendja jonë është ajo e cila i prodhon shprehit tona. Prandaj duhet ta ruaj mendjen tonë, se mendja jonë e demonstron me shprehit tona atë çka e kemi në brendsinë tonë. Ose ndonjëherë shprehemi me heshtjen tonë, ose ndonjëherë e shprehemi me fjalët tona, ose ndonjëherë e shprehemi me punët tona se sa jemi të mençur. Sa mendja jonë është e shëndoshtë dhe sa është pozitive. Ose me thonë ndryshe, shprehit tona, tabiatet tona që i kemi të ndryshme, janë kartë identiteti. Do njëherë dikan e njohemi nga heshtja e tij pa folë. Do njëherë e njohim mençurinë e dikujt nga fjala e tij që e thot. Do njëherë e njohim mençurinë e dikujt dhe mendjen e tij të shëndosh nga puna që e bën. Dhe ndonjëherë e njohim jo mençurinë e dikujna me heshtjen e tij, me fjalën e tij dhe me punën e tij. Prandaj ta ruajm atë që Allahu neve na i ka dhënë, se kemi sendin më të shtrenjt dhe gjëja e vetme për cilën na duhet me investu më shumëti është mendja jonë. Ta ruajm më shumë se çdo gjë. Cilat janë tabiatet e njerëzve të mençur? Janë shumë që i ka përmend Kur'ani dhe i ka përmend i kanë përmend edhe hadithet e pejgamberit alayhis salam. Por unë do t'i përmendi vetëm disa që mendoj se janë më të rëndësishme. Shprehi e të menqurit është se i menqurit është në gjendje gatishmërie t'i ban mirë çdo kujna. Është në shërbimin e çdo njanit. Kur është në pyetje e mira, kur është në pyetje promovimi i të mirës, kur është në pyetje dobija, është në gjendje t'i ndihmon dhe t'ja zgat dorën çdo kujt, pa përjashtim. Por as kujt nuk është në gjendje ti nështrohet dhe ti përkullet. Ka dalim me shërbi dikan, edhe ka dalim me ju përkull dikujna. Shërbimi nuk është përkullje, dhe përkullja nuk është shërbim. Nëse dikan e shërben, mos mendo se i e përkull atina. Mos mendo se i e nështru atina. Shërbimi është diçka tjetër. Dhe e kundërta, nëse dikujt i e përkull dhe i nështru për interesa tuja personale, të mos mendojmë se a është në shërbimin e tina. I menquri e runë krenarin e vetë, sepse a i e din në vetë vete se është mëj pasuri në momentin kur a i e posedon mendjen e shëndosh që ja ka dhuru Zoti pa çmim. Ja ka dhuru Zoti pa kompenzim dhe e ka me vete shpirtin e pastër që ka zbrit nga 7 katë qilë. Dhe i menquri e din se këto dy gjonat, dy elemente, i ka gjona matë shtrenta që nuk blehen dhe nuk shiten,
dhe nuk duhet me i dhanë me asë një qmim të dunjas, sepse Zotin Kur'an ka thonë, qad aflaha men zakkaha, wa qad khaba men dassaha. Kush është i shpëtuar? Ai që e shet mendjen? Kush është i shpëtuar? Ai që e ndyt shpirtin e tij për interesat dunjas? Jo. Qad aflaha men zakkaha. I shpëtuar në dunja dhe në ahiret është ai i cili e ndin vetvete se është më i pasur në momentin kur ai e ruan mençurinë e tij. Në momentin kur ai e ruan pastërtinë e shpirtit të tij, nuk e shet për çfarë do interesi dunjas. Nuk ja jep për hatër askujna. Wa qad khaba man dassaha. Dhe është i nënçmuar, dhe është i humbur, dhe është i shkatruar në dunja dhe në ahiret, ai i cili e shet mendjen e tij dhe e shet shpirtin e tij për intereset përkohshme të dunjas. Prandaj është shumë delikate, është shumë e preme, është shumë e hollë. Të kemi kujdes se ndonjëherë e shprehemi mençurinë tonë në këtë formë, e ndonjëherë e shesmi mendjen tonë dhe shpirtin tonë dhe e tregojmë vetveten se sa jemi të mençur. E dyta, shprehja e dytë e të mençurit ose tabiati i dytë i të mençurit është se i mençuri sado që arrin gradën e lartë të mençurisë, sado që ai arrin epitete shkencore, sado që ai ka përvojë nga jeta e tij, i mençuri gjithmonë është në gjendje gatishmërie për ndryshim pozitiv. I mençuri nuk thot asnjëherë për vetveten se unë nuk kam nevojë për asnjëon. I mençuri nuk thot se unë nuk kam nevojë për mençurinë e askujt, se unë jam më i mençuri. Unë kam përgjigje për çdo gjë. Unë nuk kam nevojë për tyje. I mençuri gjithmonë veten e mban modest. Dhe i mençuri e din se ai nuk është perfekt. I mençuri e din se nëse dikush kishte qenë perfekt, kishte qenë pejgamberi alayhis salam, por megjithatë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri modest që ai e demonstroi mençurinë e tij me heshtjen e tij dhe fjalën e tij dhe punën e tij, por megjithatë Allahu Kur'ani i tha pejgamberit alayhis salam për të na i përçuar mesazhin neve, walau kunta faddan galid alqalb lan faddu min hawlik, sikur ti të sheshit i mençur dhe i panevojshëm për mençurinë e dikujt, ata kishin hik prej teje. Prandaj mos u shet më i mençur në familjen tënde. Mos u shit më i mençur në shoqërinë tënde, por bëj kompenzim të mençurisë. Gjithmonë dijen vetvete se ki nevojë për mençurinë e dikujna dhe gjithmonë mendoje se ka mundësi dikush me qenë më i mençur se ti. Washawiruhum fil amr. Pejgamberi alayhis salam i tha Zotit: "O Muhammed, ti që të vjen Xhibrili alayhis salam, ti që të zbret Xhibrili, ti që i ke koordinatat direkt me Zotin e madh, konsultohu me shokët e tu. Konsultohu me shokët e tu. Për çështjet ndryshme të jetës. Prandaj, e kemi obligim. Na me familjen tonë më konsultu. Mos me marë që ki që ndorë dhe qka të fujshti me u ba. Me u konsultu në gjematin tonë. Me gjematin tonë, me shokët e tonë, me dashamirët e tonë. Konsultohu se ti nuk e më i mençurit. Edhe pse ndoshta njerëzit thonë se je i mençur, por mos mendo se je më i mençur, se gjithmonë ka më të mençur dhe më të mençur. Fauka kulli dhi ilmin alim, kështu ka thonë Zoti në Kur'an. Sado që je i mençur, dije se ka edhe më të mençur se ti. Tabiati i tretë i të mençurit është se i mençuri nuk mirret me punë që nuk është kompetent për ta. Nuk mund ketë më bon hoxhallar, por nuk mund edhe ketë politikan më bon. Po nuk mujmë edhe ketë inxhinjera më u bo, po nuk mujmë edhe ketë mjek më u bo. Gjdo njoni është i kryun për diçka, por as njoni nuk është i kryun për gjithçka. Për fat keq, jemi në kohën kur shumë njerëz i kanë ndryshu pozicionet e veta. Për fat keq, jemi ku jetën jemi duke zhvillu prej pozicionit që na nuk e meritojmë. Duhet me fol me dorën zemër, edhe duhet me kanë autokritik, edhe për atë na janë mbështjell punë, edhe për atë na janë bol lëmsh punë, se asnjëri nuk fol prej pozicionit të vet. Pse i ke mësu 2-3 mesele nuk do me thonë se e bo hoç. Pse i ke mësu 2-3 mesele të mjekësisë nuk do me thonë se e bo mjek. Nëse i ke mësu 2-3 mesele të inxhinierisë nuk do me thonë se e bo inxhinier.
Ka thonë pejgamberi alayhis salam, rahim Allahu mra'an arifa qadra nafsuhu. Është ibadet, është adhurim me njoh vetveten, me njoh forcën tënde, me njoh kapacitetin tënd, me ditë pozitën tënde se për çfarë pozite je kriju, në çfarë pozite ke investuar në atë pozitje ti. Nëse ke investu kretë jetën tane me qenë automekanik, mos folë si hoqë, dhe mos folë si inxinjerë, dhe mos folë si mjekë, por folë për atë që ti ke investu. Kjo është shprehia dhe tabiati i njeriu të menqur. Pejgamberi alayhis salam, në çështjet e dunjas, i pyetë njerëzit që janë kompetent për ato sendet. Në luftën e Hendekut, ishte pejgamber, ishte i dërguar i Zotit. Luftë për ta mbrojtur besimin, për ta mbrojtur të drejtën e njerëzit, për ta mbrojtur lirin. E dha idejën Selman el Farisiu që të bëhet Hendeku, dhe pejgamberi alayhis salam e pranoi se Selman el Farisiu ishte me një provojë luftarake më përpara dhe më i zhvilluar se të tjerë. E mori pejgamberi alayhis salam se ishte kompetent për atë që ai e dha, atë ide. Prandaj edhe na si musliman, nëse dëshirojmë të jemi të mençur, me tabiatin e të mençurve, duhet me njohë vetveten se kush je. Ti ndoshta 100 herë ke shku haxhi, por hoc s'u bash asnjëherë, fol si haxhi. Ndoshta e ke shok mjekun, por mjek si je. Ndoshta kafe pi për çdo ditë me mjekun, ama nuk mundesh me fol si mjek. Prandaj vëllezër të nderuar, mençuria na kemi thonë në hutben e parë. Mençuria është ibadet. Kultivimi i mendjes së shëndosh është ibadet. Prandaj ta ruajmë identitetin ton si musliman, si njerëz, edhe si njerëz të kualifikuar për atë që Zoti neve na ka kriju. Dhe shprehia e katërt e njerëzve të mençur, dhe me këtë e përfundoj, është se i menquri nuk e përshpejton asnjëherë suksesin. E për fat keq sot jemi në kohën ku njëherë kemi qef me pas suksesin e pastaj mi përvjel kratë. Njëherë dojna me pas suksesin. Me pa, a e kam të sigurt apo jo? Nëse e kam të sigurt, filloj punën. Ose kemi qef brenda ditës me njëherë, mësi ta kry punën me njëherë me pas suksesin. Ose jemi edhe në kategorinë e tretë, që është përmjerim, fillojnë disa me punu, i përvjelin kratë, motivohen, kanë vullnet dhe kanë energji, por për shkurt kohë e ndërprejnë punën se nuk e shofin suksese. Vlezër të ndëru, mbane men, sidomos ju të ri që jenë. Allahu nuk e hum punën e askujt. Kur thamë nuk e hum punën e askujt, nuk e humbë edhe punën e zullumqarit. Po, nuk e humbë edhe punën e zullumqarit. Edhe zullumqarit që punon në punën e ti, lodhët dhe angazhohet, Allahu jep sukses. Sepse Allahu në Kur'an në surën Ali Imran ka thonë, inna Allahe la yudhi'u amela amilin minkum min dhekerin au untha. Allahu nuk e humbë punën e askujt. Ska përmend vetëm punën e njerëzve të mirë. Ka thonë, e ka përmend në trajtën e pashquar, që do me thonë, se Allahu nuk e humbë edhe punën e zullumqarit më të madhë. Nësa aja është lodhë dhe ka punu për me bo zullum, aja ka me pa sukses. Ku është dëllimi? Dëllimi është se suksesin e të mirit e ban afatgjatë Zotin dunja. Dhe e ban sadakar jetë se, edhe nëse vdesti. Dhe e dyta se për suksesin tan Allahu ka me të shpërbli, kurse suksesi i zullumqarit përfundon me përfundimin e ti, dhe suksesi i ti në zullumin e ti do tjetë azap dhe dënim në ditën e logariz Zotin e rujt. Prandaj vëzër të ndëruar, e lu Zotin e madh që Allahu neve të na uzon, Allahu neve të na drejton, Allahu ti drejton mendje tona, Allahu të na ban prej atyre që Zoti i ka përmend si të mençur në Kur'an. E lutë Zotin e madh që me mençurinë tonë dhe me shpirtin tonë të veprojmë mirë, të mendojmë mirë, të shprehemi mirë dhe ta demonstrojmë mençurinë tonë dhe shpirtbardhësinë tonë
me fjalët e tona të mira dhe me punë tona të mira. E lutë Zotin e madh që Allahu të na begaton dhe të na jep çdo të mirë në jetën e kësaj dunjaje, të na bashkon dhe të na bën të afërt me njëri tjetrin, të na bën dritë dhe ndriçim për njëri tjetrin në jetën e kësaj dunjaje, po ashtu edhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.